që të blim gjërë. Me 20.000 lek të vjetra. Jemi gjithmonë pa buxhet. Kaq përballojmë? 1500 lekë. Dhe produktet që do blim nuk do jenë më shumë se kjo shifër. Maksimumi 159 po. Po, Ose ne ja dalim, ja dilni dhe ju. Po në fakt u ka dhe sahan dhe gota, pjata. Sahan. What is sahan? Sahan do të thotë Do thotë që han shumë. Au, sahan. Sahan, you look. Sahan është ai aty, ky këtu për shembull, është i madh, pa tas. Tas sahan është gegërisht sahan. Unë në fakt do ta marr si forma trupit tim, sepse unë kështu fryhem kur ha shumë. Si dar. Do t'i kujtoj vetes që mos ha. Dhe do fus smoothie, Po do ti fus... Kristo? No, si forma trupit tim. Po ti je me tre forma. Një ditë apo tre ditë. Tre citëshe. Okej, marrim këto. Okej. U mëra këte. Oh, sa cute këto. Me ananas dhe me shtrydhe lule. Sa bukura. Okej. Po pëlqejnë. Ua, marrim dhe një kështu. Jo. Po ju lajmëroj se ditëlindja ime po vjen. Më bën një surprizë me gjithë këto që jeni këtu. A të marrim tani? Ose lodhemi kot pastaj me kërku për Unë thash surprizë ndërkohë. As janë këto, më nuk janë, më nuk janë. Na kam për komentet. Nuk po e vazhdoj për komentet negative. Po e vazhdoj më shumë. Të bukura, i marrim pink si u shkon për masit. Ne na duhen krerë në fakt. Për të hapur ondet. Nder? Sa cute ky. Po. Shifë është më Ua, sa i mace, është më bukur. Tregoj të kamera. I love it. Po për çfarë bukur. Po, të kreu. Shife paska dhe lila. Dhe maru. Pa i bardhi më i bukur. Paska dhe lila. Me e pink ti Klea Merr të dhe dy. na merr dhe të bardhin ne. Jo, dy. Po. Marr një roz. Gocat po flasin për flok, për krera, për gjëra që unë nuk jam fare interesuar. Po të janë për travel. Ua, shumë të bukura këto. Për Na duhen gjugë. sepse ne udhtojmë shumë shpesh me gocin. Bëj qella po... Kemi kohë pa udhëtuar, me thënë drejtë. Do udhtojmë shumë shpejt me blun mendoj unë. Apo pinkun. Hajt pink pink. Pink, pink. Po këto çfarë janë këto shiritat e gjatë? Po zgjedhim blu. Për kur që Po e dhëmbësh. bëjmë Okej. këtë në ur. I marrim këto pra. Gjë tjetër na duhet? E, këto besoj se na duan. Po, këto na duhen për kaçurrel, për onde. Meri. Ti marrim? Po, Meri. Sa bukura këto moj, po verë, me ngjyrë. Ua, dhe ato. Ah, vërtet? Flokët e gjata me onde. Janë për dreva. A do marrim ca vathi në garderoba? Po, i marrim. Hajde Kristo, Va? fillojmë te garderoba. E, shumë bukura këto Ema. Shumë për zotin, më pëlqyen shumë. Sa të bukura. Po të pëlqej. Këto janë për vars, kështu për Zinza. jo, për këmisha ku i vendos. Po që kanë që të shëmtuara aty? Sa e bukur kjo për shembull. Çfarë ditë është shampri? Ta bësh të këmisha dëmsh. Marrë në i palë vët. Po, ta këto s'të pëlqejnë? Shife që e qita, shife një sa kjo. Ua, sa e bukur merret të merret. Ish. Xixa. Shiny glide. E, ka vetë shumë me xixa. Ma e këtë provojmë që po tjetër. Po këtë. Ka dhe kështu për make-upin. Ja u fut ngoj. Ishte tester kjo. Era kështu nga ai që fshin xhamat. Jo, më se era mirë që e ka. Shife një parë. Në më era mirë duket. Po ku ta xixa? Pas ka xixa, ndoshta ka në të. Kjo që la make-upet. Kjo është shumë e mirë. Ua, po, kjo është për furçat. Ta marrim. Po do ta merrni. Do ta merrni, e vërtet. E bëni me sapu furçat edhe i gruni këtu edhe ikën gjithë ato. Po mua, lip gloss ka? Huda Beauty from Pakistan. Ua, sa e bukur. E, edhe këto janë shumë të mira. Unë i kam këto. Janë shumë mira sepse i japin fytyrës reformer. Ah, shumë mirë për puffy eyes, dark Është edhe për të bërë këtë jawline. Ky është xheli i vetullave më i mirë që ju mund të gjeni këtë. Kam një vit e ca që e përdor që kur kemi bërë video me Klera me produkte njëllëshi, është super super gel. Super super gel. Come and buy this one. Super gel for 150 Screen nga. Pas kemi dhe perla këtu, shi sa bukura këto perla. Ua, shi sa bukur kjo është për të vendosur vathët. Po e marrim, se ne na duhet për të Merre këtë gjitha. shi edhe vatat i mora unë. Këto shërpik që unë kam vendosur këtu janë posaçërisht këto shërpikët që janë këtu. Ju garantoj që këto shërpik për përditshmëri, 1 2 1 2 3. Mund të përdoren dhe janë super super fare për përditshmëri. Ju garantoj një super super performancë, sidomos në xhirime. E ma sa lek i paguar për këtë reklamë. Okej, se ja merr këto. Ua, qysha. Fix për ty. Ariana në pas kuqan. Ariana, what are you doing here? Ku ke vënë gota ti? Si di? Si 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 dash Unë e kam gotën time. Nuk e di ku e kam. Organizers, ku e le? Organizers. Atje jam, lart. Ku atje? E që ku i kanë lënë? Aferin. Po ka që po merresha me këto. Unë për shembull, se jeni patriot të zjarrt dhe jeni Po, blini flamurin. Ja rroj. Nëse jeni patriot të zjarrt, pra që ju doni që shqiponja të mbizotroj në Trupin ë, tuaj. për ditshmërinë tuaj, atëherë ja, ku e keni zgjidhjen të çetësi juaj mund të vendosni këtë shqiponjë. Mari e bërë si flori. Sorry, sorry. Oh, kjo si quhet këtë? Gërgëre. Së mbaj mend. Ne këtë i quajmë gërgëre. Edhe fshim tapetat dhe me gërgëre. Dhe gjithmonë e pyesja mami, kush gërgërja? Shumë Gërgërja. Po. Me të drejtën, ëh, se për verë për shembull syzet janë aksesor shumë i bukur për të kombinuar outfit, rroba plazhi. Me vërtet? Ma kishin thënë hidh më shumë foto me syze. Ndoshta të U, qyqa që kam të skatra. ai numri. Sa të bëran syt, moj. Sa më Që bukur. janë këto, Kristo, ç'të Ja, bukur. rozë ti. Ja, Ai, syze los. Look at kryesorët e kësaj nate. Oh, E ke pak të thjerë. Apo është modeli? Është mo- I zemër mos më më Ma ditë e syzeve. fal, më fal, nuk e bëj më. Për goca që nuk duan t'i bëjnë fën, po ngjisin këto. Ua po. Interesant. Po, interesante, nëse s'duan t'i bëjnë kështu gjatë. Nuk mungojnë dhe shqiponjat. Po e ma. Bajsi me shqiponjat. Ashton. Ua, dhe një aksesor tjetër që duhet patjetër në verë, sa Byllë përdorni dy janë këmbe. Në sy këmbe, për shembull kur i vishni rrobat e plazhit edhe dilni në plazh me këto, kujdes se mos i humbi në det, se unë kam humbur shumë në fakt. Në mos një dy që i ka pas me diamant, dhe Po. po Scaraldi i ka humbur. Po janë humbur. Kështu që kushdo që i gjen. Tu keni dhe tipsa për nail artist. Look it. Ua, ma bëj pak. Stop. I'm trying. E futa. Mora dhe kisha se do dal nga shtëpia tani. Më fal, kjo është pjastër e vërtet? Mund ta provoj? Ti shtri flok? Po. Super. Tjetër. Dhe lan. Po të blesh pjaster. 1500 1500 lek. lekë është dhe kjo pjastra. Ua, sa e bukur. Mirë ta hapun, mos rreziko ta prishësh. Për shembull për baluket, për si ke krefur, mund të përdorësh. Tani, shifini buzët e mia se shkëlqej mora këtë super lip glossin. Hmm. O sa i bukur. Biçim Diori po. Ua, të jep një kështu. A duhet ketë dhe tint ky besoj. Ishte shumë i mirë. E more edhe ti? Po, shumë super. Duket si Real glow influencers. oil. A dua dhe unë. Tani, shikoni si do shtrim flokun tim me një pjaste 1000 lek. Shi. A u shtri? Prit, prit. Ah, sa bukur. U shtri? Ti, ja, po ti e ke kaçurrel me motor, nuk shihet. A do shtri? Pa po veç. Ndoshta do ta lëm të nxehet pak më shumë. Ndoshta, se kështu punën e bëka, domethënë. Punën e bë, kam rrit kaçurrel. Nuk është për flokët e tu kjo, kjo është vetëm të ti ke kaçurrel. Po mirë tash shime. As pjastri normal nuk ti shtrin ky. Nëse, se përfundim do marrim 4 si këto. Pa, shumë të bukur këto. I love it. Unë do fat do marr dhe një të kuq. I do lipstikat! Provoj një herë të të kuqe si është. Shife, të buzave. Provoj ti një herë të buza jote. Buza, buza, djalo. Ja, s'kuptohet super saj. Se dhe marr dyja. Okej. Marr të Mirë atë. Ka tjetër ose kjo? Jo. O Klea, s'ka tjetër si kjo? Pyete se mos ka. Më fal, a ka tjetër si kjo? Ku? Okej. Na kontaktoni. Për më tepër. Ta provojmë që këtë buza edhe këtë të kuqin? Jo. Nëse s'e ke bërë, moj ti. Do të është 50 euro, po 1500 lek. Po, me të thënë drejtën nga larg nuk duket si diçka e lirë, duket shumë i shtrenjtë. Unë do ja fshi këto shtrimet. Edhe Ti mos i fshi fare, veç lek të lip glow edhe të tjerat. Edhe askush do e kuptoj çfarë është në vërtet. Ikim goca, marrim këto dhe ikim? Ikim. Më pëlqejnë shumë. Bëjmë pak pagesën? Pagesën. Më mos kemi marrë. Jo, më jo, se shumë s'janë, po tamam janë. janë. Dhe një epi si le. Ne do ta shohim sa lek shkojnë, në nëse shkojnë shumë do heqim ndonjë gjë. Faleminderit. A bëj? 15. Gjithë këto 15? Shtrenjt, mo. Shtrenjt, super lirë, gjithë këto gjëra, 15. Kemi pak shkëputje publicitare nga shopping, Me qepë dhe domate. se Kejsena do haj. Unë dhe Ema nuk do ham, sepse jemi me dietë. Klea është në botën e vetë gjithmonë, okej. Ti na thu ti se kanë bler Louis Vuitton? Milano. Ha mi goca, pse heci sikur keni bler? Të gjithë e dinë që keni bler gjëra 1500 lekëshe. E gjëra 1500 lekë, pusho Kristo, pusho. Kujdes.